Bravo! Atëherë, ngjeni pak e lashtë për në fund, sepse ëmbëlsira lehet për në fund. Për çfarë ëmbëlsira? Sot kryeministri i dashur. Ajo që është ëmbëlsirë për ty mund të jetë fartirë për ne. Vajti dhe inaugurojë, më fal tani çis mirë, sallën e fizioterapisë tek në spitalin e neurologjisë. Pre ushirit. Jo, nuk prej asaj gjë. Sigur, më fal, po ky sigurisht kishte dhënë iku koha këtyre inaugurimeve prej ushiriteve, nuk do bëj. Jo, ti vetëm shkoi inauguro pas ushirit, domethënë kupton? E quan, nuk e quan inaugurim pas prej ushirit, vetëm shko. Ka 3 ditë që shkon në spital. A ke punë me të keqen nona kat me të pyetme vë? Aty në kryeministri ke vajin gjysore. Është spitali i madh. Nuk bën gjithami ditë. Ditë për ditë në spital mi nonë. Unë sorollatëm 4 orë ke qesë utoja për me gjetë parkim. Ka probleme me parkimin. Dashkë ti inauguroi Edi Rama për ata ditës. Vajin inauguroi sot një sallë cilës për hir të vërtetës është një projekt i filluar i qeverisë Berisha. Që dhe kjo për hir të vërtetës, qeveria Berisha ka dhënë më shumë se gjysmën e parave për këtë inaugurim që ai bëri sot. Ky ka inauguruar diçka që e ka nisur Berisha? Sigurisht mi nonë. Po. E ka bërë këtë gjë që s'e ka bërë kurrë? E bën, ja sot e bën. Edhe për më tepër, duke kuptuar që një pjesë e mirë e parave ishte qeverisë Berisha, po, tha në fund fare atje tek salla e fizioterapisë, janë këto topat për reabilitime, gjëra për fizio etj etj, thotë, po topat ishin lela dhe rose, janë bodhe sot, janë bodhe. Çfarë koincidencë? Si të ha mortja. Jo, ma është koincidencë. Veni një top blu dha se me që kanë dhe ato i pjesë lekë. Po si ka mund të koincidencë, vetëm lela dhe rose topat, ha? Gjithanë emi në. Gjithë dyqanës kishin një top të verdhë, për shumë. Pare, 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 pare. Edhe më kujton, se u bë për Ahmeti Shkreti topi kuqe, topi bluj. Ndije pak, ndije. Kujdes gazetar në gjithë një latë. A inaugurojmë? Ta shiojmë, jo, inaugurime ne nuk bëjmë, shirita nuk pres. Jo, inaugurime ne nuk bëjmë, shirita nuk presë. Përshëndetje, përshëndetje zoti kryeministe, përshëndetje profesor. Jo, inaugurime ne nuk bëjmë, shirita nuk presë. Si edhe një top blu se pas një dominancë të religjes edhe të... Jo, inaugurime ne nuk bëjmë, shirita nuk presë. Marrë numër elektronik, se në përmjet numër elektronik, para qitën aty në numër elektronik, në tabel elektronik e shqirë numër numër. Jo, inaugurime ne nuk bëjmë, shirita nuk presë. Tu është bërë më në fund një punë pahile, një investim pahile, një përfshirje pahile e të gjithë aktorëve të përfshirë në projekt. Jo, inaugurime ne nuk bëjmë, shirita nuk presë. Ta këtësita na një, ta këtësita na një. Ah, mi të kegjen moma, përshirë minon punë të tuja. Përshirë minon. Ore, kam një rast shumë konkret. Po si se le beqen të presi shirit më. Po si se le këtë ministro që unë e kam shumë gjefte. Saluto, ministro. Po ka dëshirë më, a i vjen me gërshër në gjepti jasë gjithë shirita, jasë gjithë agurinë. Po le më shë është ministr tjetër, më do të presi. Kjo është një argument. Po guzoj të droj mobilit e shpinë, se do vishë një nagurojë shpinë. E diti shoferi kryeministë që nuk ma rrip në sigurimit. Se ja pret kjo direkt. Në zgave dhe të rang. O, rrip, dëngër me gëshonë rripin. Qyqa minon. Qyqa minon, lena me lena. Ministrit bëjnë e gjokë, nësi fjallin. Nuk po zjarëmi sot e myllim. Natën e mirë të përshëndetje, mirë pashën për sërinë e së mbrëma. Por e din me folë të ministrat apo jo? Se kjo si las njërë të flasin o burë. Din e las, din të flasin. Po se s'flet a i beqa, pra sot kishe folë Ben Ametaj. Qo kjo punë dhe bëjmë rrugën me tre kërsi. Beni s'kishte folë, kishte dalë kundër qeverisë. Beno! O, ta mori erë në telefon, a është mirë me shnetë? Gjise ka, gjise ka. O, pëse mërë, ta kishe mbjulli mandat. O, Beno, që bone? Sa i mirë, jam se i mirë. Vashdo në tjetë në qeveri, pyte. Po, po. Êshtë në qeveri? Qike, mirë i ke punët. Ashtu, e? Ajë më varë, pa. Ajë, mosu mërzit, mosu Beno, mbao, mosu mërzit. Do kaloj. Ajde, shkajde, hajde. A, mërë triti se s'kemi ko! Më falë. Mirë është bjeni, si gjeri, ma thuj se... Mirë, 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 mirë. Thonë ka!